A mi shpirt? Zemërsirë kemi. Po e kemi që neve kemi DJ Jakën me vete. Po. Edhe duam që ta kemi në dhomë. Dhe duam një dhomë katërshe, suite. Po. Ai thotë që unë ju këshilloj që më mirë të rini në dy dhoma, ne protestojmë, duam të rrim katër veta bashkë. Po. Edhe jo për gjë thotë ai, po të jeni më komod, ku di unë kështu. Edhe pastaj na pyet, po përse kjo dëshirë për të ndejtur bashkë kur unë mund t'i ofroj për të njëjtin çmim? Po, dhoma, po. Dhe ne duam t'i themi që ne duam të dëgjojmë muzikë. Do bëjmë muzikë. DJ, do bëjmë party në dhomë. Ai thotë nuk lejohet, po, reagon. Edhe na propozon që këtë mbrëmje në po. Hotel Marina do ketë një grup turistësh, nuk e di nga po. çfarë, dhe janë dhe këto banorët e hotelit shqiptar dhe ju mund të bëni party në pishinë. Fjalë vërtet. Kështu që do shkokemi atje?